Ditët e fundit kanë shënuar zhvillime të rëndësishme në skenën politike shqiptare. Pas protestës së 16 shkurtit, opozita ka vendosur dorëzimin e mandateve parlamentare. Djegja mandateve nuk është qëllim vetvete. Djegja mandateve është rekursi i fundit që i është lënë opozitës për të arritur një qëllim madhor. Që të shembim një qeveri të krimit, për krimin dhe nga krimi, dhe të japim shqiptarve një qeveri të njerëzve, nga njerëzit dhe për njerëzit. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe numri 1 i demokratëve dursak, Ferdinand Xhaferi, duke vlerësuar si një vendim historik këtë hap të ndërmarrë nga opozita. Unë mendoj që vendimi që mori grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe i mbështetur nga e gjithë opozita e bashkuar për të djegur mandatet është një shërbim shumë i madh që i bëhet vendit, është një shërbim shumë i madh që i bëhet qytetarëve shqiptarë. Sikur se ka ndodhur këto 30 vite që Partia Demokratike ka qenë partia e vendimeve historike, përsëri edhe në 2019, Partia Demokratike është partia që dëshmon se merr vendime historike, që nga antarësimi në Këshillin e Evropës, që nga liberalizimi i vizave, projektet mallore, të gjitha këto shërbime janë garantuar nga Partia Demokratike, edhe tani është një vendim historik në shërbim të qytetarëve. Kishte vite, pra në këto vitet e fundit, që qytetarët shqiptarë mendonin që politikanët janë vetëm për vete, që politikanët i shërbejnë vetëm vetvetes, që politikanët i kanë harruar qytetarët. Kjo sakrificë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike është një dëshmi konkrete që politika nuk është e gjitha njësoj. Kjo sakrificë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike është një shërbim shumë i madh që i bëhet, është një sakrificë shumë e madhe që edhe këtë radhë është Partia Demokratike që e ndërmerr. Në të njëjtën kohë, Zoti Xhaferi ka vlerësuar edhe pjesëmarrjen masive të qytetarëve dursak, por edhe më gjerë, në protestën e 16 shkurtit. Kjo nuk është më punë e Partisë Demokratike, nuk ka pasur pjesëmarrje masive nga Partia Demokratike, ka qenë një pjesëmarrje masive e qytetarëve dursak. Ka shkuar shumë për te i Partisë Demokratike. Edhe tani pra në këto 2-3 muajt e fundit organizimi na shletësuar shumë sepse është dëshira, është e vullnetit qytetarëve, ju ishit duke ngjitur shkallët e Partisë Demokratike dhe e pat që ishte plot me njerëz, pra në këtë këndë vështrime, tashme e kemi shumë të lehtë, sepse janë qytetarët që kërkojnë dhe duan të mësojnë se si është organizuar dhe ku do jetë kjo protest. Duke u ndalur tek protesta që pritet të ndodhë gjatë ditës së njëjtë, kryetari i Partisë Demokratike Durrës nënvizoi se nuk është thjesht çështje numrash, pasi pjesëmarrja masive e qytetarëve dursak është përgjigja më e mirë kur bëhet fjalë për masat e marra në këtë drejtim. Pra është diçka që është jashtë kontrollit të Partisë Demokratike, qytetarët kanë dëshirë të shkojnë dhe po shkojnë. Ndërkohë që vendimi për dorëzimin e mandateve është kthyer në kryetem të diskutimeve, kampi opozitar po përgatitet për lëvizjen e radhës, protestën e ditës së njëjtë.